disëmirëse të keqes, njofton të kuqëzia. Kuq për keq, si në Shqip, zi për zë, po ashtu. E keqja dhe urdhri, e keqja dhe fjala, kaq është bota, jo më tepër. Urdhri thyer, mëkat fillestar. Merr ç'të duash, por frutin jo, sepse është ende jeshil, është i papjekur. E bardha u bë zez për jashtë kopshit, dhe fruti jeshil u bë kuq. Botë e përmbysur, tashmë fruti u poq, vjen ringjallja. Mua ku nga të sponë e sesëm, kanë sponë dhe bardha bashkë, janë të dy gjerat bashkë. Mirë për e bardha nuk vjetë re, edhe vjetë re e sesë, kjo është shumë e çuditshme. Do më thënë, vjetë re çvirgjirimi i letrës, si të lajës. Sepse e bardha është të lajë dhe askush nuk thotë ja të lajë që ka e bardhë, ose letra është e bardhë. Po vjetë re çvirgjirimi, do më thënë vjetë re akti. Nuk është të letë të fusësh dorën në mutë dhe të nxjerrësh diamantin e humbur. Pa tjetër do të biesh erë dhe largohen të tërë duke të parë me të përçmim, por ti e ke për të tyrë dhe duhet të bësh. Ta zgjasësh dorën, ta prekësh atë masë gelatinoze dhe të krokosh. Ta identifikosh pa u prekupuar si gjithë bota të largohet, duke mbyllur hundët që mos ndjejnë erën e keqe. Hëngrën, pim, u kënaqen dhe u përmorën, por kumbi diamanti. Tek zgjidhe u shkuri, ra, tani jeje. Ta dha që ta ruaje dhe t'je ruajte duke futur në mutë, sepse atje askujt nuk t'i vjen mendja se do ta kishe fshehur. Ja që ty t'u dha dhe e fshehe, tani e duan të tërë dhe kërkojnë më të madhe. Vetëm t'je di se ku ndodhet, por ndruhesh se bje erë. E ç'është ky diamant, më pyet. Është gjua, është ka, pa, është ra, di, dy, la, sa, bi, qa, ca, ha, ri, ti, janë qeliza, tulla që mund të ngrejnë një ngrehim të tërë. Një bashkëtinglore, një zanore marrin kuptim dhe bëjnë fjalë. Është e thjeshtë, primitive, por e shkathët për të ndërtuar në stil modern. Nuk është mbeturin buke, molle, dardë dhe qepe dhe Coca-Cola. Është karboni kualitetit lartë, është diamant. Kur larguam, i morëm me vete këto farë dhe i ruajtëm. Po thuaj se nuk i mbollëm, se nuk e dini nëse tokët do t'ishte shkëmb e do t'thaheshin në diell, do t'i hanin zojt apo do të mbinin. I ruajtëm në gjij, e tërë kohës i kemi ruajtë që mos në i vilnin. Të tjerët që i kishin si dhe ne, i mbollën, i shtuan, i korën dhe e prishën ditë më ditë me gramatik, me gram, i rethoj gremi, i mori frymën. Tani e duan dhe kërkojnë esperanton, por nuk u ecën. Zgjedhin anglishtën, frëngjishtën, gjermanishtën, rusishtën, por përsëri e kërkojnë se nuk e arrin dot fundin, se fundi është si fillimi, dhe pa fillim, un filli, fail. Hebraisht, diçka më afër, sanskrit, edhe më afër, nuk janë të aftë të shohin gurin që hodhën ustallarët, edhe pse dëgjojnë çdo të diel në mesh. Kërkoni në syrin e tajfundit dhe do ta gjeni, kërkoni tek pika e vdekur, tek vendi i humbur, dhe do të kuptoni se ç'jeni duke thënë deri më sot. Unë jam qëndër, e ti më thua të bëhem periferi, nuk mundem. Ishin të ndarë që në fillim, njeri prezojve që kiste frutat e pemës kozmike, dhe tjetër shikhte të palivizës e shbënde i pari. Unë jam i tjetëri, u shqejmë e rezet e djeli. Shkoni i pysni kabalistët dhe ndeshëm, dhe do t'ja u thonë të vërtetën. Rezet e djelit më mjeftojnë. Kur të shosh pikturën e Blake-ut, zotin me kompas që kryon botën, kujtohu se unë jam ajo pika e çpuar në letër, dhe ti e rrethje. Unë jam vrim, jam letër e çpuar, e çvirgjëruar. Ti ke qenë e lapsit në ballë si Kaini, më vrave dikur, dhe prandaj bredh në botë. Do të bredhësh deri ditën që do të kërkosh të falur, dhe do të fal, do të të fal, do të të fjal, sepse unë ruaj fjalën, të falem, jam Krisht. Mundohu ta kuptosh, se bota nuk mund ta gjej rrugën me të fortin e lagjës, dhe shumë nëna do të mallkojnë. Rruga jote kalon përmes meje, eja dhe më bëj kurban, se unë kam kodin,
Kur të vinë ata, fjala superfuqi do t'i takoj botës poshme asaj materiale. Unë do të rri e do të vështroj nga bota e ujeve dhe nuk do të përgjigjem më për ty. Jam Cordelia, e dua baban pa fjalë të tepërta. I them këto fjalë dhe errësira më rrethon. Shtri duar të prek mure, për mure më s'ka. Beso papar, unë besoj, për ti nuk më beson. Kur unë prek, prek diamant. Kur ti prek qymyr. Mos u mërzit, është diçka diamanti është. Nuk unë. Raporti i kësaj bote monokrome mua më ka, domthonë më ka joshur, pavarësisht që unë tek ato tonalitete unë shoh ngjyrë, domthonë syri im shoh ngjyrë. Dhe është shumë e çuditshme dhe e kam thënë disa herë miqtë e mi që unë kur e filloj pikturën e filloj direkt me të verdha, me të kuqe, me blura. Pastaj dhe nga dalë bie nata. Unë nuk e konsideroj që është një vend i zi që bie, siç bie nata në një qytet, dhe askush nuk trembet. Përkundrazi njerëzit dalin, shkojnë në kinema. Domthonë ky lloj sensacioni është. Njerëzit e kanë kohë. Jo, po njerëzit e kanë kështu pjesë të kuvizuar të trurit të tyre. E kupton se kur ti thua pikturë, patjetër imagjinon një buqet me ngjyra. Faktikisht është ashtu. Piktura është një akt, është një gest, është një autopsia e atij që e bën. Gjithçka është e projektuar në energji femërore dhe energji maskullore. Çdo gjë, vetë arkitekti i madh është i tillë. Dhe si i tillë, modeloi projeksionin në dy. Pagëzimi atdhe dhe më mëdhe është ky refleks besnik i shqiptarëve. Nuk din do një vënd tjetër në botë që ta thrasë vëndin e ti në këtë stil kozmik. Njerëzit tanë të mëdhej, në shkrimet e tyre, i kanë përdorë të dyja klithmat, si pas modelit shpirtit të tyre. Herë kanë thirrur atin të çfaqet, dhe herë mëmën t'i mbroj. I rinë shqiptarit si dy obeliskët e tempullit, janë urim e thumim. Historia qarët vërtet me shpat, me kryqë të përmbysur. Qezari, Aleksandri, Timurlengu, Kalimath, Napoleoni, Stalini, Bushi dhe ata që do të vinë. Kryqin e drujnët e derdhën me hekur dhe e bekuan botën po me hekur. Historie dukshme, kështu mund t'i hapë portat, ajo tjetra e pa dukshmja, e fsheta, hapë ndryshe, me kryq, pjetri në shpat, e krishti në kryq. Historia ecëm paralel në dy nivele, me Promethe dhe Mojsi. Prometheu me shpatë dhe Mojsiu me kryq. Prometheu bë revolucion francez, revolucion tentori, ndërsa pjesa tjetër i takoi Mojsiut. Dhe Shqipëria është bekuar dy herë, me kryq e me shpatë. Si fillim me Gjergjin dhe së fundi me Gonxhën, nga një anë Skënderbeu dhe në anën tjetër Nën Tereza, njëri mashkull dhe tjetra femër. I pari shën gjerë që vret dragojnë për të mbrojtur Virgjireshën, dhe e dyta Virgjiresha vetë. Një anë kërë komandanti i ushtrive zbekuar nga vetë papa, e në anë tjetër ushtari më i përhumur kristianizmi, në një anë mbreti, në tjetër shqytari. Shqipëria është modeluar si vetë zoti, energji mashkullore dhe energji femërore. Njëri derë të gjak, e tjetër pikës të gjak. Njëri e prek të shpatë nga kreu, e tjetër nga fundi, sepse është thënë, i fundi do tjetë i pari. Shqipëria u ngrit në nivelin e para fundit, dhe një hap takon Zotin. Elementi mashkullor modulua, u bë element femëror, u bë mëma, delikat, i dashur, i ndrojt, pa buj, por shërues. Të parin bota e haroi, të dytën e kujton. Kur u varos Gjergji, askush nuk erdhi. E dyta pati përreth gjithë botën. I pari ishte trupi i Shqipërisë, e dyta shpirti. I pari ishte kalorës i Krishtit, e dyta ishte në darkën e fundit dhe e pakur e treftuan. Geni ynë është moduluar. Tashmë na lejohet të hymë në Sanctum Sanctorum. Aty shpata dhe kryqi janë e njëjta gjë. Juda tashmë është i falur. Shenjtëria është shenjë dhe asgjë tjetër. Shenjë shenjtërie tek shejtani. Se kisha dhe xhamia janë tulla e llaç, prishën dhe bëhen përsëri. Ne nuk mund të prishemi. Ditën e fundit nuk do të lipset më as kisha as xhami. Do jemi ne. Në Shqipëri kjo ngjarje ndodhi shumë, shumë para kohe, por fruti ishte i papjekur, ishte perversion i ditës së ardhme, kur njeriu mund të fjaloset me Zotin dhe kafshën pa pengesë. Perëndia thot, erdhi, tha dhe iku, është ai që thot,
që fletë